Mjeku dermatolog në spitalin e Lezhës, Zef Doda, u dhunua barbarisht këtë të enjte në zyrën e tij, teksa ndodhi në krye të detyrës. Kolegët e tij treguan se Doda u godit me mjete të forta nga një pacient, të cilët mjeku i kishte kërkuar fillimisht të pajisej me rekomandim, sipas sistemit të referimit për të kryer vizitën. Ishte në krye të detyrës, pacienti ishte pa sistem referimi dhe kërkonte që të vizitoj me çdo kush. Doktori i tha të shkonte te sistemi referimit dhe të futej në vizitën që të bënte. Jemi çdo ditë nën presionin e pacienteve për mungesat të medikamenteve, mungesat të aparaturave, mungesa në specialitete të ndryshme. Çdo mjek në Republikën e Shqipërisë është i kërcënuar në gjendje që është sot. Mjekët punojnë në kushte shumë vështira, siç e përmendën kolegët, dhe rroga e një mjeku është çesharake në nivel kombëtar. Mjekët e spitalit të Lezhës kërkuan prezencën e forcave të policisë në spital, ndërsa paralajmëruan se protesta e tyre mund të shkojë deri në ndërprerjen e punës. Protestojmë në mënyrën më të ashpër të mundshme, dhe cila është ajo që mund bëjë një mjek? Do të ndërpresi punën. Deri këtu e kemi kapacitetin, fuqinë njerëzore, mendore. Ne nuk mund të bëjmë tjetër, ne nuk mund të bëjmë përleshje. Zef Doda u dërgua me urgjensë në spitalin e traumës në kryeqytet për të marrë mjekim më të specializuar për shkak të dëmtimeve të marra nga goditjet. Po këtë të enjte, në urgjensën kirurgjikale në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë u dhunua nga një pacient një mjekje specializante. Për të dyja rastet reagoi edhe Ministria e Shëndetësisë, ndërsa quajti ngjarje të patolerueshme, ministria kërkoi nga organet e drejtësisë të japin dënimin maksimal për agresorët.